Përshëndetje njerës, sot e kena një challenge shumë të fort. Jena këto me Sugjën, Muhamedinin, Kujo, o King, Niza Mielave, një, dy, në shkomona, këtë i ka unë. Niza! Challenge është shumë i thjesht, një kosht një euro. E kini kështu, shembull, i kini 50 lira. Pi 5-ve nëse i jepni 5, i merrni 5 euro. Nëse i jepni 3, i merrni 3 euro. Nëse i jepni 2, i merrni 2 euro. O, është të qartë. Dhe më thonë, etapa e parë është kjo. Kush ka me shumë t'i pari? Hajde me kompania, bërë. Kompania! Uj, vës pak se, shtërëm dy. Bravo e foragji, e rrë. Mos herë kjo kone. Sa herë, sa herë su kone, ja po? O kone, o kone. I forave. Kompania! Ama ki, i parte poi. Hajde, hajde dyti, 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 dyti. Kompania. Kompania. Oja, kompania. Kompania. Hajde dyti. Dyti, hajde. Hajde, hajde i treti, jo, nuk shumë jam u dhejtë qishë. Hajde. Kompania. Kompania. Hajde, i treti, i katër ti je. Okej. Pas shuta i kje. Hajde. Një euro i fitoj. Halo një euro i ka, dy shuta një euro. Dy euro. Tre euro. Katër euro. Okej, do më thonë pi 5 shutave i ki 4 euro. E kini mundësi kështu, nëse je pin 3 kosh, i merë 8 euro. Nëse nuk e jep, i merë 0. A do me provu? Ajde! Ajde! Njo, njo, njo! Do me thonë, 0 ro. Opcioni ke kështu. Nëse jep pin 3, i merë 8 euro. Lim jo me shut. Se dha, s'ka lidhe, vazhdojmë. I! Për ndryshë Limi o futbaler, ama ja do edhe basketin. A dhe një e ko? Ne e basketin se s'ka hajt. Një. Hajde stash. A do? Pin tresh. A i ti mor? Njerë për gjës do. Me njerë s'po të një. Dy euro i mam. Dere shte, jam favor, do më thonë të ditë kanë shutë, së në dhanë asë, një fakt një meti edha 4, po 3-shin e uqit 0-0. Si u kam bërë shkërkujt, alo. Nizo, are! Nizo, do, shif! Nizo, do, shif! Bravo, Nizo! Michael Jordan! Bravo, për pak! Hej, ajdi shka, stop, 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 stop! Ko është ajo për me që u koshin, ti rish gati, ka ta shu të topin të angrejpi, shtu. Hajde! Tre, hajde më rrepe? Ja, ves pak, pimanga, pimanga, si më ljarke. Katër, stop, bere ka. Erve, jove. Pitë shtu, be? Jo, jo, pitë qatë, pitë qatë, pitë qatë. Hajde edhe një shutë, hajde. Nëse jep kosh, ti me shu të pitë qatë. Kusho i katër ti? Hajde ta shohë me ti, i katër ti, i katër ti. Shumë, shumë foragjia, shumë, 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 në dishka të tamë. I kam ato furat në qëmë mëzeja, të si rjetë. Po, po, gjashtë të shmajtos. Ale! O, tash se, dha, ej, para më në ta kishë donë, historik ishë shkryjt. O, ti, këshire ku a koshi, këshire? A i ki vërë dhe djerë, vazhlo, që kam të alë, që, që koshi? A, që to është? Hajde. Oooo! Unë pas në adikëmëre! Nizo, a banë edhe në si Niza? Para me në kanë e kumpru me lujt, me lujt basket. Para me në kanë e kumpru me lujt basket. A banë edhe në si Niza, vizate, Lëshk. O Lëshk, a do të tapë një ide? Mene, ko paqin, ma fort, se... Ma fort më është me punu me ato. A, zë me shut, me o ti, roke mare në koshin, roke. Go, go, si ta roke ish koshin, zije sigur e gjitho në kosh, hajde. Hajde. Aaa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 
po provoj na premierën Ruini, ej, vësh ruini se e hajni.
Ej, halo, zero. S'kam borç. Hecka, preja jap një mundësi i këtina. Me bo. Vaki. Me m'korit. Për najsen. Ka da se etapa etapa është kjo loj. Me m'korit najsen. Pa, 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 pa. Hajde të shohë mishë. Pes i ki. Njo. Një euro. 2 2 Se vej fol dorëve, se vej fol dorëve. 2 3 4 Ok, bërë këtë. A do me provu, apo do mi marrë 4 euro? Si dush t'i apë minje? E provu. Do me provu. Në më thonë nëse je, i merë 8. Oop! Bërë ka, bërë ka. Do me thonë 8 i kje. Nëse je pingjys, i ki 16. A do me provu pingjys, apo do me të sos loje? A i sigur? A ma këtu e ka 2 shumës të avës një? 2 shumës. Një shantë. A e të mërë? Qere lo basketbolist, rruju se e jepki. Stop, bërë këtu, bërë këtu. Hajde edhe një shantë, seki. Bravo, Erko! Op. Ja, ja, qash. Do me thonë, halo, jam zero. Kurse etapa e dytë është për të trejshi. Do me thonë, të trejshi, tash një shutë nuk është 1 euro, po është 2 euro, së është malar. Do me thonë, 5 i ebë, i merë 10. Mana, ta në shumë, misë qka bojë. Kush oj pari? A te për nëjë kosh në në një lusha se... A e dini be kush këna ka për cjerë, për live streamat e para, për te këki. Unë i maj forti, e kun fitu alë kënd, kuj... Ja, ba, ba, kosh, ba, oti. Pes. Pes. Op. Njo. Ja s'kale, mone se koç, mone se koç. Hajde. Michael Dudikov. Hajde. Opa! Oj, doj. Një shut e ka veç. Ja, dhe dy, trejtë një shut. Një veç e ka dhonë. Qe këtu? 2 euro i ki. Nëse do në mi bo 4, pite gjytet e lira me sym shenë. Nëse i erë, i merë 4. Okej. Ama nëse nuk e jep... Kamera të sit. Ama nëse nuk e jep, nuk ketë, apo? Ose jo, që abonu të ti mojsh. Ove? Që. Ja, ama s'mon. Hajde. Ama i moj si të qejt. Hajde. Qejt. Qejt, kështu kam e bërë. Jo, si të qejt, qashtu. Hajde. Si të qejt. Koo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 
E t'i qelë pak si t'i qelë? Ja, ja, iq. Hajde. O, për pak. Halo, si kam borç kërkujna. Hajde, Limi. Pshije, pshije, jo, jo, pshije, nxaro i ki. Që që qdo me më zërë minu, se. Hajde, Limi. Dë. Koncentroju pak. Alo, kërkush s'ka fitu asë një denar, me nërën e lusha, qatë dopë shajnë. Hajde, hop. Hajde. Koncentroju. Hajde. Jepe qëta, ma shumë se një mejti, bërë. Bërë këto. A do në mi bo kontra, jo? Ja, bërë me ti, papa. Okej. Veç nëse thu, nëse i merë parë të rëheqë është milojës. Do, do, do.
Ha? Okej. Që më vohë, ti merë parët edhe... Pse me hile? Me hile. Po ti merë parët edhe shka lip tja për të mund... Vajdojmë parët se. Për dyere për i. Ku shopër me vazhdu? Ule. Ku shopër me vazhdu? Për shumë që i merë dyere, oke? Edhe etapën qeter me i apet. Ha? Unë e do lafer, publika për dhe të s'ka. Më shë lisit. Nëse i ep, i merë 4. Sa për pak, hajle dhe njerë. A shë shkanë bombe, të këti kur t'jap shonë, që unë e du të midhon kejtë dhe si. Vama ti, vama dhe tjera gjejnë. Shka dyre? Po më rinjë tja gjeone të tretë i kisha dhavë. Hajde Nizo, hajde Nizo. Opa! Mose kori qajirin. Ko, ko! Pa, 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 pa. Mose kori qajirin. Hajde Nizo, ma po. Hajde. Për pak, shire me stilin që bërë për shumë. A vejnë ajo që i thamë me parëzit me prekushin të tjera. Qire, qire, qire stilin, qire stilin, qire. Tu je njëra ta Michael të shethe që. Michael Dudikoff. Këtë e vëmë për pak. Eve njo. Michael Dudikoff. Eva, ai. Po, po. Po ta kisha dhënë një çfarë se kisha sit. Kush? Ja, Kamelita ja. Hajde. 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 Pes kosha i kije. Tani hamburger. Ka 2 euro bën 10 euro. Hajde. Hajde. Dy i dhove. Po mënoj 2 euro i kape, se dy si dhove. Një e dhove. Hajde. 4. Gjosh. Edhe një. 6. Okej. Bërë këtu. Bërë këtu. Bërë këtu. Nëse do, kupto, t'i gjash i ki, nëse je, pitre ki qoshi. Dy fishohën. Ja është vijës i e. Nëse do, më nëshmi marrë gjash. Nëse je, pi merë dy blajtë. Ku? Jo, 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 qëtu, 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 qëtu. Që ishë smunë, që të që e? Ha, bashkë mundë, ha. Që e? Valoj, hi. Një për piti, i li basket. Stop! I ri, ja, vla. A pranana, jo? Mala se unë e kumë noqa, pa. Maknej, maknej. Maknej. Hajde, jepe! Kështë të talon edhe një shonca, ma i jepti. A ti apë edhe një shonca, jo, kamera. Na. Kamera, po të të edhe një shonca. Hej! Hajde! Ali unë pikejta? Zero. O, s'ko në kush me morë në sënë? Ej, me morë pikejta, me morë bleni sok. Jena të etapa e parafundit, në më thonë ku kena me shutë pinë gjysë. E parafundit? Hala me lartë pas ka. I keni ka dy shuta, pinë gjysë. Nëse jepni një kosh, i mirëni 10. Nëse jepni 2, i mirëni 20. Qysh dy fishohën? Qysh dy fishohën, ti jepi njerë mas nëjna. Okej, hajde. Hey, my 40! Hajde! Këshirën e ma 40! Hajde! Hajde!
Oj, e shtini, e shtini. O! Këtë e lomë për pak, ej, pa shani Allah. Hajde, hajde. Pa shani Allah, ta shi dha. Okej, okay, kushoj dyti, hajde. Hajde, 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 për pak. Jo, të dolë ferë. Jepe, ka është fito pare. Stop, bërë është pak. Hajde, shka du të bërë? Nëse të shironi që talent të mendë, mos harojna me përmenë që FIBA approved. Janë topa të cilja... Shka bërë, me këto shka o puna e këtëve? Me këto veç liga pa. Ok, hajde limi edhe një kosh e ki. Hajde, e shtini! Par pak. Nizo, pite e pres mas shumë të i lotë shumë. Hajde, nizo, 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 go, shumë! Nizo, go, shumë! Provaj që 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 provoj? Hajde, në zdi. Që që provoj? A ne? Vespa! Aban dhe shmise, aban me adha një shans të provoj. Hajde. Ves prove kitë sta. Te ki një shans për prove. Hajde. Bravo! Hajde po, pak ma shumë hës. Po me pas dalë, ju kështë. Pa me pas dalë, dhe shmja kuj. Hajde. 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 Bravo! Për paket edhe. A e bëjnë në një asit, sigur ato. Mos dirë një tretë natës. Se më shëllë dera me. Hajde. Po shka ba me në, pëse shumë, dhe ca me shumë. Ta vëro i kështë, ta jam 100 euro. Si ta jam 100 euro, iki, jajtë. Shire me, o, kanë me të marrë bend për denarë, të zohë shumë videove, bërë këtu. Hajde, Andi. Hajde! Ruju. Marketing. Hajde një këtu, hajde një. Hajde një këtu. Po, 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 po. Nëse e bëni një kosh për këtu, 50 euro. Dy shuta. Jo, ja, dy shuta. Kështë edhe të aprovoj njerën. Ka shans. Ka shans mu do. Kështë edhe hajde. Okej, okay. Do me thonë e gjeni kështu. Një kosh 50 euro. Po më konë qatë shletë se kisha po 50 euro me lotë. Hip, bo, një zami. Hajde, su gjo. Hajde, su gjo. Për pak. Për pak se në dhove. Për pak se në dhove. Ej, kështërëm, jo taj kosh i qetë, Rajet, të që kjo shtu? Shtu e kina pos? Lemi. Me dërzon. Që e taj kosh i qetë, për pa. Hajde, edhe një shot e ki. Eshtë tini, eshtë, oh! Nëse im një kosh, va, loj i kini 50 euro. Pa e gore, kam. Jepe, kosh përri 50 euro, që me bëshi? Së një ajapu në pitë gjytjet e lira një kosh 50 euro, zaje, shumë leto. Hajde, qire ki. Shka bom, bo, Andi. Shka bom, bo, Andi. Se bom karit, bo, Andi. Hajde. Edhe në qëtë e ki. Qish s'ka shumë, që bërë me njerës? Në të halë se taj alë t'i një që, t'i që s'ari. Jo, për kosh, për... Hajde! Erandi!
Să ne la. Ove. Să compaske. Me voce ja. Shkona pës në argile kena mua. Hajde. Si ta japshu në qarohu se dhe pëtus 50 euro. Ja ve. Po ve. Hajde. Ja ve unë qarohu si. E loz me. Fini. Oh. Mate grena. Koncentroju mirë, ato me do. Hajde. Hajde. Okej, kena shdri babet posht edhe nga një mirë. Ma e më telë shu zemrën, posha lajnë t'jep në kosh. Se sot unë e ku marrë pare, edhe sa u pregatita e mora një 200-300 euro me veti, thash kanë me dhonë shumë kosha, mi u dhonë pare. Nga një shtë mirë, një kosh, pin tresh, ku shë jep, i fiton 100 euro. Anil Kastrati! Nikosh, lodh që ju kam, nikosh jep në veç. Kushoj pari, hec. Nikosh jep, lodh që kam. Ujsh të... Vëq pak, a du të mindona mos në ato para? Shhh, jo, jo, a i merë parët së di. Ka një shut. Po, ka një shut. Lodh që të kam, najtë ajo për dikush. Jo, jo, e mëna, kushoj jep që kam. Unë e dha. Hajde. E dha, e unë. O braq. O braq. O, o, o. Shevchenko. Shef, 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 shef. Ale, bilimi? Aha, ja, ja. Faa. Ajde, Mohamedi. Jepja këti. Jepja këti. Nizo. Nizo, gashi. Ti që tu? Nizo, gashi. Ajde, ajde, shajde. Vesh për tik zona. Shu njete. Shu njete. Vesh për tik zona, ajde. O, o, shu. Oh, shumë, jo me pak i dhove. Jepe, lojsh të kam jepe. Jepe. Mua me ti. Uta. A bërë me njerë. Aja dhe ka njerë. Bërë me këtu. Bërë këtu. Bërë këtu. Ja bërë kje fiton. A ma ki dy kosha i ka, jo një, se është basketbolist. I një qëtu. O, prej. Ej. Hajde. Hajde. O! Shiqir! Shiqir! Bravo! Që loshk? Që shloj? Fërë t'ke lujta. Me një vësi. As njerë. As njerë. Me një vësi e shta për njësot. Gazibave t'pi gazibave. I shko që por. I shko që rëzër. Ola jo, ato i shko që. Së dini me të pjatë parët e tuja e ka shosh, meru vesh rrefe, boni qka dush. Ti gëzojsh dhe la qka. Ti gëzojsh dhe la vje. Falemderi shumë, arko të shto, që? Unë që shti ti marrë këtë parët, ama... Herën tjetër këna me bo kështu. Herën tjetër këna me bo me subscriberat. Për atë arsye, më sërmi me bo subscribe, se këna mi u zgjedh juve, pi subscriberave. Kush ka me bo subscribe? Këna mi zgjedh një 5-6 veta, 7 veta, 10 veta maksimum. Adhe këna me bo challenge me juve. Kështu që bonë një subscribe. Edhe prit një surprizat e radhës. Mësë haroni me bëhe dhe like që jemi videon e radhës. Bye bye. Mshelë e limet me 50 euro.